Edhe në Gjermani, numri të prekurve nga koronavirusi është në rritje dhe numrin e të prekurve nga ky virus. Për fat të keq, kemi edhe shqiptarë të cilët jetojnë dhe veprojnë atje. Si rezultat i situatës të krijuar nga COVID-19, edhe shteti gjerman ka ndërmarrë masa të ndryshme të cilat të vetmin qëllim kanë parandalimin e përhapjes së mëtejme të këtij virusi që ka prekur gjithë botën. Ne sot kemi kënaqësi jashtëzakonisht të madhe që do të realizojmë një bisedë me një ishmësuese të shkollës së muzikës në Ferizaj, është kjo Fatbardha Gashi Bityqi, një mik e radiotelevizionit 21 e cila sot ka marrë një rol goxha të rëndësishëm në mbisupet e veta që të na flas drejt për drejt rreth asaj se si është të jesh e prekur nga COVID-19. Fatbardha, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit edhe ju, përshëndetje. Atëherë, më thuaj si jeni ju, si është familja? Mirë, faleminderit. Për momentin jam shumë mirë. E kam kaluar pjesën më të vështirë të virusit. Dhe familja më falë. Familja ende nuk janë të prekur, fëmijët dhe bashkëshorti janë shumë mirë. Në rregull. Fatbardha, më trego si ishte fillimi i krejt kësaj situatën, pjesët cilës jemi që gjithë, do të thëja, jo vetëm ju që jeni të prekur. Po. Cilat ishin simptomat e para, cilat ishin hapat që ju keni ndërmarë? Simptomat e para kanë qenë skuqja e fytit, dhimbje në gjaks, në shpinë. Pas disa ditësh ka fillu edhe kokdhimbje, që kjo ka qenë ma e vështira për mu. Mundem edhe maramendje. Temperaturë nuk kam pas e asë barkëqitje që shkanë zakonesht raset tjera. Ka qenë një javë shumë e lodhshme, po e përbalushme. Dhe si erdhi deri te puna që bëhet një test dhe rezultuat pozitiv? Unë 8 herë kam vizitu mjekun. Mjekën time të familjes, i telefonoja para prakesh se duhet me lajmëru që ata më përgatit, sepse unë veç dyshoja që mund ta kem koronavirusin, por ata nuk dyshonin, për shkak që unë nuk kisha qenë në Kinë ose në Itali, edhe nuk kisha temperaturë. Disa heri kam vizitu, dhe disa një natë më përkeshtu gjendja prej kokdhimbjes, edhe u dashtë me shku një ora pas mesnatës në emergjent. Aty qëlloj një mjek shqiptar nga Macedonia, i cilin ka ndihmu shumë, mi dha disa borna për dhimbje dhe disa këshilla, pasaj kur të nesër me në Shkoba, tek mjekja e familjes ju luta, me ma bo një test për koronavirusin, sepse mendoja që e kam, edhe pse gjitha analizat dollën mirë, po nuk isha mirë. Dhe aty e binda mjekën me boni test edhe veç e boni testin veç sa për me ma jekë mu Marokun, sepse prap ishe sigur që nuk kam asgjë. Edhe të njësërmen rezultova pozitive, unë veç e kam ditë edhe nuk ishte në i befasi për mu. Fatbardha, dyshon, ke ndo një të themi cak, ndo një dyshim se kush ka mundur ta kaloj këtë virus të këti? Unë që 6 javë, bashkë me fëmit nuk kemi dalë jashtë, kemi pas kujdes edhe hargjin e shtëpi se ka blej burri vetë, nuk e di, në kontakt me njerëz nuk kam pas, po dyshojmë ndoshta nga produktet ushqimore ose diçka që i kemi blej, kemi marë në shtëpi dhe ka prek dikush diçka ose s'kemi ide kush ka mujt me borte, konëse unë s'kam dalë, nuk kam pas kontakte. Dhe më the që fëmijët, bashkëshorti nuk janë të prekur nga kjo virus, është goxha interesant, është sepse nëse heqë asë gjësë keni bërë, ju të pak të nushqimin keni përgaditur për ta. Po, unë pozitive, zyrtaresht jam prej par djenë, ndërsa në këtë gjendë jam që 2 javë, edhe jam ushqyë fëmijët vërë prej bashkëshorti, sepse a i punon një javë që ndronë ljarë prej shtëpisë, ndërsa vetëm vitim në shtëpe. Edhe unë vetë jam kujdes për fëmit, normal ata duhet me pas, nëse shpërndohat ka shumë, por nuk kanë simptoma, ose e kanë kalu shumë letë, ose nuk e kanë muak pare. Bashkëshorti ka pasur të një simptom, diçka të gjashme me ato që ke përjetu? Jo, para meje ka qenë pak me një virus, po e ka kalu për 3-4 ditë, kështu që nuk ka qenë koronavirusi, sepse koronavirusi zakonisht zgjat 2 javë. Edhe prandaj është pak ma i mundemshëm se gripat e tjerë.
kuptoj. Fatbarda, më intereson të di krejt kjo situatë në cilën jemi, krejt informacionet që po marrin dhe po qarkullojmë në media, në rjetët sociale rreth koronavirusit. A kanë pas efekt të tjerë në kuptimi që me bëhe dhe më shqetësuese se sa në fakt është krejt kjo situatë në cilën gjindër shti, sepse po lexojmë lajme nga më të ndryshmet, komente nga më të ndryshmet, dhe unë e shoh që ju nuk jeni edhe shumë keq, në fakt dukeni mirë nga këtu ku po ju shohë. Unë kam pas fat që nuk e kam ditë se jam pozitiv, edhe ajo kam diku që unë mësë me pas frikë, pra ndaj edhe më kanë dimu ndoshta shumë se të kom fjetë rahat edhe koha ku mas shumë ti e kom di shërimin ka qenë koha gjumit, që e kom bo rahat edhe kur jam qu gjithmon ka qenë diçka pozitiv, ma mirë, përsa i përket shëndetit. Nuk është edhe realisht të grep, nuk është diçka aq e rëndë, sa që e kemi morë na të i ledu portalet, edhe kreti kisha këshilu mos me pas frikë qatë shumë, se unë personalisht mendoj që kësi virus e kom kalu ma herët, një dy herë gjatë jetës. Përveç, dalimi është se këj virus po zgjatë shumë, edhe të lodhë ma shumë, të mundon ma shumë, edhe dalimi tjetër është se s'kom pas terapi. A terapi, veç me paracetamol. Derisa në Kosovë, për shembul nëse e kom pas një grip vështirë që më ka zgjatë një avë dy, ke marrë një injekcion ose një infuzion, diçka të kanë ndihmu, ka dhënë forcë. Këtu është dallimi. Prandaj nuk ka nevojë më friksu se është shumë grip, ndoshta jo i zakonshëm, por edhe i zakonshëm, si krejt gripa. Duhet me pas kujdes për ushqim, si për çdo grip tjetër, çaja, limon, mjalt, kështu. Këto i ke përdorur edhe ti? Këto i kam përdorur edhe unë. Inhalim me kamomilë, çaj me limon, me mjalt, ushqimi me perime, me mish, me si çdo familje që ushqehet normalisht, që mendon që është më shëndetshëm. Të kuptoj. Bardha, në krejt këtë situatë që tashmë ti gjendesh, je izoluar me që tashmë ke rezultuar pozitive, apo po vazhdon ritmi që ke pasur deri më tani? Në fakt, unë edhe fëmijët ka 6 javë që rrim në shtëpi, i kemi qenë me një farë mënyre të izoluar, prej kohës kur është ndalë shkolla, edhe janë mbyllë marketet e këto lëvizjet të lira të zakonshme. Ndërsa tani prej se e kam kuptu që prej para 2 dite, unë e kam detyrim me qëndru në shtëpi, në karantin, 2 javë, ndërsa bashkëshortje dhe fëmijet duhet me qëndru një muaj. Por arsye se gjatë këtyre 2 javëve munden mu infektu, deri në ditën e fundit munden me marë, edhe për 3 edhe 2 javët e tjera duhet me i pritë me u shfaq simptomat. Më intereson të di edhe një gjë tjetër, the që ke pasur 2 ose të themi 3 gripe të kësaj natyre gjatë jetës sënde, po besoj që ke një imunitet të fortë ndaj viruseve me cilat je ballafaqur, ndoshta dhe kjo ka qenë arsye që e ke kalu më lehtë edhe këtë virus? Po, besoj që kujdesi që kemi zakonisht, sidomos në familje shqiptare, jemi pak ma të kujdeshëm në pas tërti, edhe ushqemi ma shëndetshëm, kryesisht përgatisim ushqem vetë në shtëpi, edhe kjo ka shumë rëndësi. Edhe besoj që më kanë ndihmu ushqimi, pijet që çdo ditë i përgatis për fëmijë edhe për vete, do me thonë shëndetit, unë jam kujdes për shëndet deri sot, gjatë tërë kohës. Edhe sot jam kanë patë mirësisht pak ma e fort edhe kom kalu pak ma letë se zakonisht që shpe kalu në tjetë. Unë po besoj që do të vazhdosh të kalosh edhe këtë pjesë që kam bitur e gjithë këti virusi me lehtësi, sigurisht janë ato simptomat të cilat i përmende që ka njerë din të jenë edhe të pa përbalushme, por e rëndësishme është që ti nuk e ardhur dirë në atë fasën që ke nevoj për një oksigen terapi ose medikament të shtesh që me te kalu krejt këtë virus. Më intereson të di nga komunikimet që ke pas me qytetarë tjerë të Kosovës, Shqipërisë që jetojnë në Gjermani, cilat janë komentet e tyre, ka të tjerë të prekur që ju njeni, ose shoqëria rreth juaj një? Janë disa antarë të familjes edhe shoqni që ankohen nga viruset e ndryshme, por nuk e di pse, do me thonë për me bo një test shumë është problem këtu,
edhe unë kam pas shumë problem, do me thanë mas 2 jave që kam pas vështirësi në shëndet, me zorë kam arrit me siguru me bo një test për koronavirusin. Pozitiv nuk ka në rejtën edhe në familjen time, por ka që dyshojnë edhe nuk e kanë gjendje shumë të mirë, mirë po nuk i di për çfarë arsye shteti është tu i kursy këto testet. Atë bardha, pikrisht për shkak kësaj që the, më intereson të di kjo qasje e mjekëve gjermane, mjekëve familjare, emergjensës e gjitha institucioneve shëndetësore, është e tillë vetëm karshi njerëzve të cilët janë të themi të huaj në Gjermani, apo edhe ndaj qytetarëve gjermanë? Jo, nuk e kam vrejta dalimin në mes promësive ndryshme. Problemi është që ndoshta nuk kanë edhe shumë ka shpenzime, po? Edhe mundohen me i kasaj, i kanë mbyllë zakonisht ordinanca, tash janë gjithat mbyllona, mund është me shku vetëm me një telefonat që duhet me bo atje para prakisht, atëherë të hapin derën, për ndryshe janë krejtë mbyllona për shkak sigurisë. Nuk mund është me shku kur të duash të tekniku. Mirë po nuk ka dalim ndërmjet Gjermanëve ose të huajve. Por që unë them që prezenca një numri të madhë të mjekve dhe infermierve shqiptar nga Kosova, Shqipëria, nga Macedonia, Veriut, të cilët këtë kohë që u bën punësimet në Gjermani, është goxha e madhe, është një plus në një ndihmese madhe për ju, ju veç përmendët rastit që keni shkuar në ora 1 të natës në emergjensë, dhe ka qenë pikrisht një mjek shqiptar që ju ka ndihmu. Po, e vërtet, unë emrin Fat Bardha dhe zakonisht Gjermanët nuk kam dëgju asë njëherë dikan që e ka shqiptu mirë. Edhe kur e një po, më pyti që ka kam i tregova, ta Fat Bardha që sa ko je në këtë gjendje edhe diqka një farë letësimi edhe kuptova që është shqiptarë, edhe më ka ndihmu shumë, do me thonë edhe ishte maj gjendëshëm, drejtën me thonë nuk kam qenë asë pak e knaqën me mjekë Gjermanë, edhe mjekët edhe infermierët. Disa herë kam shku, insistoj në diqka që nuk është, dheri sa pacienti ankohet për një diqka që po e vunë. Edhe infermierët nuk e din, do shta jam mësu në Kosovë, ata janë ma gjallë, janë ma gjendëshëm, edhe janë ma të përkrahin ma shumë, edhe pse ndo shta mjetë edhe kushte nuk kanë. Ndërsa këto, për një kanilë që ma ka vendosë një infermier, ma ka dëmtu shumë krahën, shumë pa përvoj, nuk e di, unë jam shumë e pak noqën. Për pos, kur e takova mjekun shqiptar, me njerë u vrej dalimi, aj ma dha një përkraje shumë të madhe, ma dha një terapi, që me njëherë ndikoj, do me thonë, nuk pat nevoj me lutë për me ta dhonë një barnë për dhimbje, sepse nuk e di këto shumë i kursejnë barnat, edhe në rase kur ka nevoj, e shojnë sa për mund është me përbalu. Unë jam një tip që përbaloj ndështëta shumë po gjatë, mirë po kur të lodhesh, është pak problem. Edhe e ke pas më të vështir me t'i galu. Mirë, po them në krejt këtë rëfim të trishtueshëm të gjithë kësaj që ke përjetu gjatë kësaj kohë, ka diqka të bukur dhe është pikërish kujdesi i mjekve dhe infermireve shqiptare në Gjermani. Fat Bardha, dua të flasë pak edhe për një gjë shumë të rëndësishme, në do të thëja ndoshta edhe të që është një loj mesajji për krejt shikuesit tonë. Por sho frikë dhe panikë tek njerëzit me tekst të veçantë në Kosovë. Një numëri madhe tyre bartin dorëza, bartin maska, ndonë se në një farë mënyre nuk kanë simptomat të këti virusi, sepse tashmë askush nuk e di se kush mund të ketë, ju e thatë keni qëndru në shtëpi, nuk keni pas kontakt me të tjerët, por prap keni marë virusin. Cila kishë me qenë porosia jote për krejtë shikuesit të antë të cilët për në ndjekun, e the që keni jo imunitet të fort, por që e ke kalu jo me shumë vështërsi të mdhashtu, si që po e ledzojmë në rjetët sociale, në ngalojmë që pëmarim këtë virus. Po, unë e përmenda dhe ma herët, kë virus, kë grep zgjot pak ma shumë se gripat e tjere dhe përëndaj është pak ma e vështire dhe të lodhë ma shumë. Mirë po, nuk isha preferu me pas frikë, sepse nuk ja vli me pas frikë, nuk ka arsye. Deriso është grep që kalohet, mas dy jave mund është mushëru edhe kryon imunitet dhe masanej, do me pa nuk je i reziku më prej këti virusi. Edhe, madje këto, mjekët edhe po e preferojnë me kalu shumica e populatës këtë virus për arsye që me kriju imunitetin.
është mirë me pas kujdes, ndoshta jo të tepruar, por kujdes po, mos të dalim nëse s'kemi arsye, sepse e rrezikojmë familjen, sidomos të moshuarit e ata që janë shëndetlik. Mirë po jo me pas frikë, sepse unë personalisht e provova edhe nuk ishte diçka që një ndjenjë ose një dhimbje që se kisha provu ma herët. Unë edhe kësi dhimbje kom provu edhe 2-3 herë gjatë jetës. Do më thonë të këti lojt gripi, ndoshta jo, por dhimbje, maramendje, këto njëtat janë si gjithë do të gripi tjetër. Pra ndaj vesh me pas kujdes, me ushqem, me pije, besoj që nuk është problem për asë njëri. Bardha, po të dëshiroj shumë shëndet dhe po të falenderoj sinqerisht për këtë lidhje që ke realizuar sot për ne. Unë e di që për kundër fakte që jeni e fort, vetë ideja që keni një virus që po merë jetë mund të ketë atë energji negative, por që ju e keni përbalu shumë mirë dhe mbi gjitha po të falenderoj që përkri shikua si tona, solle një shembul korekt se si ne duhet të sillemi karshi këti virusi, se si nuk duhet asesi të lejojmë frikën dhe panikën të na kaploj dhe në një farë mënyrë e t'i dorëzohemi, sepse kur kemi shumë frikë, kur krijohet panikë edhe imuniteti ju në kam bindjen që do psohet dukshëm. Faleminderit gjithashtu, e uroj që t'kaloj sa ma parë kjo rrezik që ka kaplu krejt botën, jo veç njive, edhe njerëzit ta vazhdojnë jetën e tyne normalisht, andaj ta ruajmë veten, familjen, ashtu sa kemi mundësi, edhe të presim që t'kaloj një herë për gjithmonë, shpresoj. Pa të bardha, pa që fatin e bardhe, shumë shëndet, të fala fëmijëve e uroj të dëgjohemi veç për lajmet mira. Faleminderit shumë gjithashtu.